Përshëndetje mirë se jemi si unë takim, mirë se erdhët edhe këtë javë. Sot kemi të ftuar Hana Qina, e cila do të na tregojë më shumë për paraprgatitjet për skenën APE, e cila do të fillojë me 5 dhjetor. Hana, mirë se jemi. Mirë se ngjoj. Tash që do të fillojmë me 5 dhjetor, është një periudhë shumë e afërt që ky festival do të fillojë. Çka do të kemi? A janë përzgjedhur shfaqjet të cilat do të kenë pjesëmarrëse, a ka pas shumë aplikime? Po, edhe një muaj kam bërë drejt festivalit, ne para një muaj kemi selektuar filmat të shfaqet që janë në konkurrencën zyrtare të festivalit. Tash jemi duke punuar në programe speciale që kanë me qenë pjesë të skenës SAP. Janë zgjedhur, kanë aplikuar, si vetë kanë aplikuar shumë studentat regjist filmet, kanë aplikuar rrëth 500 student, ndërsa me shfaqe kanë aplikuar rrëth 50 student, për cilëve janë zgjedhur vetëm 11 shfaqe dhe në mes shfaqe janë konkurencë zyrtare në teatrë dhe 50 janë art filmet. Janë një prej përdalim prej aplikusve, kanë qenë që shumë, 11 është një numër shumë i vogël, po që të latë kanë qenë kriterat që kene përgjedh ju prej krejt atyre me rove të 11? Po zakonisht, ne mundohemi që me sjellë shfaqe treja, që nuk publiku kosovar nuk ka mundësi të shë në teatrët tona, që ajo është kriteri kryesor. Do më thonë që nëse prurja e regjistoriale, mënyra që shlujnë aktorët, guzimi e aktorëve dhe qëto e bojnë një shfaqe që do të me qenë pjesë e festivalit tonë. Ndërsa, për saj përket gjandreve, që shë janë si vjetë? Të shfaqeve? Po. Shumica shfaqeve janë shfaqe eksperimentale. Shumica për tyre janë pa tekst, përshka që për është ma letë me komuniku me publikun tonë. Dhe janë ma shumë tragedi janë. Tragedi? Po. Pse? A, ka qenë kjo që ju i keni dhënë përparësi, apo ka qenë ashtu jo, kjo, që ka pasë më shumë? Është zhadrë që punohet ma shumë, ma shumë në Evropë. Do t'jetë prej 5 dhe me 11 djetorë. Tregoj pak ku do të shfaqen që t'informohen edhe njerëzit? Programi zyrtar i filmet, i konkurencës të filmet, fillon prej orës 12 dhe zakonisht shfaqen rreth për 2 orë shfaqen disa filma. Filma të shfaqen në teatrin Oda. Ndërsa shfaqet janë prej orës 6-10 mbrëmje dhe ato shfaqen në teatrin Dodona dhe në atë kombëtar. Të janë tri vendet kryesore të festivalit, janë këtu tri teatre. Do më thonë për çdo ditë shfaqen, filma dhe shfaqe. Do të ketë hyrje, do të si është ajo? Për studentët e fakultetit të arteve është pa hyrje, ndërsa për publikun është 1 euro bileta. Vetëm 1 euro, edhe për shfaqet në bazë dite edhe për të gjitha. Po, për të gjitha. Ndërkoha, do të kemi diçka, ndo një shfaqe ose diçka misafire, diçka ekskluzive? Po, është një shfaqe nga Italia, në cila ka të bëjë për trafikime, tema e shfaqës është për trafikimin e fëmijëve, dhe besoj që është një shfaqe shumë interesante për neve, dhe sepse është shumë e guximshme, edhe është një trup shumë e madhe e aktorëve që marrin pjesë, dhe është po me qenë diçka e re për neve. Mandi është programi special që organizojmë XU Generation X, ku shfaqen filma të metrazhit gjatë nga regjisor deputant të vendeve nga ish Jugosllavia. Dhe për këtë, pas e cilës shfaqet filmet, ka me qenë prezent regjisore dhe publiku ka mundësi të flasë me të bëj pyetje. Me që do të vinë regjisore në qoftë kënë nga Italia apo dhe dishkush tjetër, a kini organizu ndo një bisedë ose workshop mes këtyrën edhe regjisorëve dhe artisteve të rinë në Kosovë ose diçka? Po, se vjetë në skenap janë tri workshope. Workshopi parë ka të bëjmë me teatrë, ku të vi një artist nga Austria. Më ndërë janë dhe dy workshope tjera, njëra dhe të mbojnë nga Famuja, shkolla filmet nga Praga. Famuja dhe QKK-ja kam bërë një marveshje një kohë më parë për me dërgu student nga Kosova të studionë në Famu. Mandjeta ka me bu prezentime në punës të fakultetit tyne, ku studentët me marrë vesh ma shumë për atë fakultetet, ndoshta është një mënyrë për ata me apliku për me shkunat shkollë. Mandjeta është edhe një workshop tjetër e cilë organizohet nga ambasata Gjermane, dhe ka të bëjmë me filmin pazëm, se që kryohet filmin pazëm. Dhe të gjitha këto tri workshopi e angazhojë studentët e rinë dhe ato kryojnë edhe për tri dhëtë punojnë dhe qëka dhe mandjeta shfaqin para një publikot simbolik. Përveç workshopeve, do të ketë edhe diçka tjetër në programin e skenës SAP gjatë atyre ditëve? Përveç workshopeve, janë edhe programe speciale, ku i kemi në fokus disa shtetet, filma të cilave do t'i shfaqim, janë shtetet e Çekia, Serbia, Bosnia dhe Franca, dhe për 4 ditë do t'i shfaqim filma nga ato vende.
Skena po është viti 19, apo që pëndo në Kosovë. Keni parë këto progres, ka qenë qdo vit në një? Po, gjithë që është po... është rritur numri shfaqeve këtë vit? Numri shfaqeve është ma i malë se vitin e kalumë. Por si vetë kemi doshur që numrin e filmave të mboj më kompakt për shkak që po bëtë programi shumë njëshur dhe ma ndej publiku po hutot, nuk po din ku me shku ma përpara. Për këtë arsye kemi zvuglu dhe numrin e filmave në konkurencë, por ka ma shumë aplikus dhe po besoj që gjithë vetë festivali po bëtë ma i rëndësishëm, jo vetë në rajon, po dhe në Evropë për shkak që si vetë kanë apliku edhe shtete që ma herët në nuk i kemi pasë në listën tonja nga Kuba, Tajvani, Hong Kongu, që edhe në kështë risi për neve, përshka këtë edhe ata kanë marë vërsh për një festival të thejmë modest, që është të kina po. A mund është nëse nuk është sekret me që është edhe një mujko, me në shpalos, kush janë regjisorët ose cilat janë filme dhe shfaqet pjesë marëse? Po, muna me folë për shfaqet e kosovare që janë, janë tri shfaqe nga Fakulteti Arteve. Dy janë nga klasa e regjisë dhe njërës nga klasa e aktrimet. Ma ndjenë edhe dy filma kosovarë, cilët janë në konkurencën në tërkomtare të filmit. Cilët janë ata, apo... është... Nuk të kujtohet e më. Morej Raqa është njëre studente, dhe tjetër nuk më kujtohet. Ndërsoj të tjeret janë nga jashtë Kosova? Po, të gjithë tjeret janë nga... Kemi nga Shqipëria, Maqedonia? Nga Shqipëria dhe nga Maqedonia kemi nga një film, por ata jo në konkurencë komptare. Për fund, cilat janë ato qmimet që do të shpërblehen regjisorët, artistët, apo dhe... Po, po. Është qmimi për filmin më të mirë, për regjin më të mirë, për aktorin më të mirë, ma ndi është për fotografin më të mirë, këto janë për film, ma ndi për teatrë është regjia më e mirë, shfaqja më e mirë, aktore dhe aktoria më të mirë. Këto janë shpërblimet kryesore. Vetëm edhe një pyetje, sa është e vështirë të financohet skena, me që ka prurje me trupat të mdhej, e thejnë nga Italia është një trup shumë me numër të madhë, ma ndje kemi edhe të tjera që qëndrojnë këto, dhe sa është e vështirë, sa përkrojnë si festival? Po, skena tashmë e ka kriju një fare emri në qytetin tonë, për prapë se prapë puna e sponsorimit është shumë problem përshka këtë që të në moment të fundit nuk e dina i ki qëto para juan, asë njerë nuk je sigur të ameftu musafirin ajo përshka këtë që në moment të fundit mundet sponsori mu tërhejt, po me gjithat ne kësaj radhe jemi të tregu matë kujdes, përshka këtë që nuk përbojnë asë shpenzime, nuk për rezervojnë asë bleta, asë kujgjë për këshyrim dherin në moment të fundit, edhe zakonisht trupat të atërore i paguin vetë biletat për me ardhë këto, ne ja paguim qëndrimin dhe fjetin, edhe ushqimin. Unë shpesej që kam është ku gjithë shka në regull dhe dhe ashtu se që kene planifikuar dhe të mosu në nga jasë në mësafirë për shkartë finanta. Falem derit shumë. Falem derit që ke gjithë po. Falem derit edhe ju me shikohes të emisionit AK. Mos arani që të gjitha emisionit e Klan Kosovës mund të shikoni edhe në kanalin të unë gjitha në YouTube. Derit më në nashme, në në beqë.